Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Nëse i keni këto objekte në shtëpi, duhet i hidhni me njerë, jashtë çfarë po i bëni vetes. Se cili prej nesh e di të ketë një mjedis të shëndetshëm në shtëpi, duhet të respektojë rregullat bazë të higjienës. Pastërtia dhe rendi janë padyshim faktorë shumë të rëndësishëm. Pa pastërtit dhe pluri në masë të madhe zvogëlon cilësinë e ajrit në dhomë. Pa pastërtit mund të bëhet nga kërpullat, lëkurat e vdekura, poleni luleve, rëra, mbetet e ushqimeve, madje dhe grimcat plastike ose ato metalike. Në këtë mënyrë, higjiena shtëpiake mund të shkaktojë alergji, astme, sëmundje të rënda, myk të lëkurës, çrregullime të gjumit, madje edhe çrregullime të zhvillimit intelektual të fëmijëve. Këto objekte që keni në shtëpi janë një rrezik për shëndetin nëse nuk zbatohen rregullisht higjiena e tyre. Furça e dhëmbëve. Ky produkt personal i higjienës merr shumë bakterie dhe kjo ndoshta do të dëmtojë shëndetin e dhëmbëve tuaj. Për të parandaluar shfaqjen e sëmundjeve dentare, ndroni furçën e dhëmbëve çdo 3 muaj. Por edhe pas shërimit të gripit, herpes edhe të tjera, ju duhet të ndroni furçën e dhëmbëve. Jashtëku, sidomos materialet për të cilët është të bërë, me kalimin e kohës, bëhen mbartës i mikroorganizmave patogjen. Edhe nëse lani rregullisht jashtëkun tuaj, ai është ende një objekt i rrezikuar për shëndetin tuaj. Prandaj rekomandohet që të ndryshoni atë çdo 4 vite, në mënyrë që shëndeti juaj të jetë më i plot. A jeni supersticios? Nëse po, në këtë video do ju rendisim disa nga objektet e zakonshme që i mbajnë në shtëpinë tuaj, të cilat legjenda thonë se sjellin fat të keq. Në krye të kësaj liste qëndrojnë karriget lëkundëse. Sipas legjendës skoceze, këto lloje të karrigeve zakonisht janë në vend qëndrim për shpirtrat. Muret jeshile. Ky supersticion në të vërtet ka një bazë solide pas në kohë. Ngjyra jeshile në të vërtet ishte vdekjeprurse. Gjatë gjithë shekullit të 18, ngjyrat jeshile sintetike u bënë me një përbërje arseniku. Muret e pikturuara me ngjyrë jeshile ose me letër mund të lëshonin gazra toksik. Kur ishin të lagur dhe disa punonjës të fabrikave në atë kohë u sëmurën dhe vdiqën, ndaj ekziston edhe supersticioni për muret jeshile. Orët e ndalura ose të thyera. Një orë prishur mund të jetë një shenjë keqe. Mjetet e matjes së kohës duhet të jenë gjithmonë në gjendje pune, pasi rrezikoni të bllokoheni në një rutinë edhe të mos shkoni përpara në jetën tuaj. Kaktusi. Thuhet se kaktusi ose bimë të tjera të ngjashme si agave mund të sjellin tensione në shtëpinë tuaj edhe në marrëdhënie me dashurinë tuaj. Një çadër e hapur. Në kohët e lashta, sjellja ndonjë sendi për të mbrojtur nga moti në shtëpinë tuaj ishte disrespektiv ndaj shpirtrave kujdestar që kujdeseshin për banesën tuaj. Frika për të shkaktuar zemërimin e shpirtrave ka qenë gjithmonë e mjaftueshme për të mbajtur njerëzit të paralajmëruar kundër hapjes së një çadre brenda në shtëpinë tuaj ose gjatë kohës që mbani atë hapur në shtëpi. Lulet e thata. Nëse doni një shtëpi të gjallë dhe të mbushur me energji pozitive, mos lejoni që të thahen bimat. Duke pasur gjëra të vdekura në shtëpinë tuaj, thuhet se sjellin energji të këqija. Nëse bimët e vdekura besojnë se sjellin energji negative në vendbanimin tuaj, por edhe kafshët e ngordhura, atëherë, pse mbajnë kafshët e balsamosura në shtëpinë e njerëzve të ndryshëm? Këto janë thjesht supersticione të cilët njerëzit i besojnë në vende të ndryshme të botës dhe nuk do të thotë se ju duhet i besoni me patjetër dhe çfarë ndryshime do të sjellin ato në jetën tuaj. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Besojmë ose jo në besytni, të gjithë duam të përkëdhelemi nga pak fat. Shumë njerëz besojnë se ky i fundit është i shkruar në yje dhe askush nuk mund të bëjë asgjë për ta ndryshuar. Ashtu si mund të bëjmë që është e mundur që të hapim dy herë të fatit dhe të ftojmë atë brenda në shtëpinë tonë. Në këtë video do ju sjellim disa nga objektet që ndjedhin fatin e mirë në shtëpinë tuaj. Në krye të kësaj liste qëndron dera e kuqe.
Nëse dera është drejtuar nga jugu, e kuqja ose ngjyra portokalli do të ishte ngjyra që do të ftonte fatin në shtëpinë tuaj. Sipas Feng Shui, një praktikë shumë e njohur kineze, e cila ndihmon në tërheqjen e energjisë pozitive, dera duhet lyhet gjithmonë me ngjyra të ndryshme. Nëse dera është drejtuar nga veriu, ngjyra fatjetëse është bluja dhe ngjyra e zezë. Perëndimi kërkon ngjyrën e bardhë dhe gri, ndërsa lindja, kafe dhe jeshile. Një tjetër fatjellës për shtëpinë tuaj është elefanti. Këto kafshët e zgjuara e besnike shihen në kultura të ndryshme si fatjellëse. Ndonë se në vendin tonë këto kafshë nuk janë simboli fatit, një elefant i vogël në shtëpi do ju zinte vend, por gjithashtu do të përçonte energji të mirë pozitive. Feng Shui, kultura e lashtë kineze, thekson rëndësinë e harmonisë dhe energjisë pozitive në dhomën tuaj të gjumit. Prania e luleve pa gjemba do ju bëjë të ndiheni më mirë, por thuhet se do ju sjellë fat gjithashtu. Të gjithë ne emocionohemi kur në dorën tonë vendos të ulet një nus e pashk, qoftë edhe për disa sekonda. Por cila është arsyeja? Ato janë në fatjellëse dhe ti je i zgjedhur i nus e pashkës, do të thotë që fati juaj të ka përkëdhelur. Sigurisht kjo gjë nuk ndodh rëndom, ndaj ju sigurohuni që të keni çdo ditë në shtëpinë tuaj nus e pashk. Patkoja i kalit nuk është një simbol i panjohur për shqiptarët, pasi edhe në kulturën tonë ky objekt shihet si një objekt fatjellës. Ndoshta ajo që nuk dini është se patkoja duhet mbajtur në mënyrë që fati të mos rrjedh, pra ai duhet të mbahet në formën e ujit. Temjani. Shumë njerëz djegin temjan për të arritur një ndjenjë relaksimi, por disa besojnë se mund të shpëtoj shtëpinë nga energjitë negative. Në të njëjtën mënyrë që djegja simbolizon të largoj shpirtrat dhe papastërtinë nga shtëpia, temjani duhet të pastrojë të gjitha llojet e negativitetit. Disa madje thonë se erra të ndryshme krijojnë në dhoje të ndryshme të detyrave. Breshka është një tjetër simbolizues i fatit të mirë. Ashtu si ilirët besonin se vendosja një patkoj mbi derën e përparme, do të sigurojë mbrojtje. Mendimet dhe doktrinat kineze Feng Shui besojnë se breshka mund të ruaj shtëpinë tuaj. Breshka është një nga katër kujdestarët qellor të Feng Shuis, gjë që e bën atë një simbol të jashtëzakonshëm dhe të fuqishëm. Nëse guaska e breshkës është e vërtet ose vetëm një pjesë e artë, supozohet të jetë një bukurie e madhe mbrojtëse dhe pakrahasueshme mbi detyrat e përparme dhe të mbrapme të shtëpisë. Derri. Ndryshe nga simbolet e tjera në këtë listë, derrat janë një simbol i fatit të mirë për një arsye historike, jo fetare. Në Europë në mesjetë, një person duhet të ishte i pasur për të zotëruar dhe për të mbajtur shumë dera. Luspat e peshkut të krapit. Disa njerëz mbajnë fotot e fëmijëve të tyre në kuleta. Disa europianë megjithatë mbajnë luspat e peshkut të krapit mes faturave të tyre. Ky peshk është një pjesë thelbësore e traditës së krishtlindjeve në vende të ndryshme të botës. Pasi të hahet krapi, ata që hanë i ushqimin mbajnë disa luspa peshku për të promovuar pasuri dhe bollok. Elefanti. Në dy sistemet e besimit, si atë budist dhe hinduist, e vlerësojnë elefantin si kafshën e cila mund të ofrojë shumë benefite. Elefanti përfaqëson shumë gjëra, nga lindja në pjellori, tek fati dhe mençuria. Vendosja e simboleve të elefantit në shtëpi është e rëndësishme për simbolizimin e saj. Për shembull, një elefant me noçken e tij në pozicionin e drejtë mendohet të paralajmërojë fat të mirë në shëndetin tuaj. Pasqyra. Mbajtja një pasqyre jashtë të derës kryesore të shtëpisë parandalon hyrjen e energjisëve negative. Objekti përfshin një atmosferë misticioze dhe misterioze. Duke reflektuar me besnikëri gjithçka që ka përpara, pasqyra ia kthen atij që i drejtohet. Në këtë mënyrë, negativiteti mbetet jashtë. Megjithatë, vendosja e porta nuk është një ide e mirë, sepse mund të pengojë edhe hyrjen e fatit pozitiv. Vendosja para dritares varet nga peisazhi që pasqyron. Nëse pamja është e shëmtuar ose shikon nga ndonjë spital ose mjedis i trishtuar, zgjidhni një vend tjetër sepse këto imazhe do të pasqyrohen brenda në shtëpinë tuaj.
Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tuaj.